Inspektoriati kom e ka së në e IKMT, pas i Komtarit të Mbrojtjes së Territorit ka zbritur sërish në plazhin e Velipojës, IKMT, pasi prishi disa ditë më parë 24 objekte, tashmë ka ardhur jo për të prishur, por për të pastruar inerte të lëna nga jaqsion, pavarësisht sa iniciative që është edhe detyrim ligjor për të pastruar brezin e rërës nga mbetjet e lëna, IKMT është përfshirë një veprim të paligjshëm duke hedhur këto inerte pranë hidrovorit, lagunën e Vilunit Velipojë, e cila në fakt është një zonë e mbrojtur. Kjo është totalisht e ndaluar përmjet të tonazhit të rënd të IKMT kanë marrë mbetjet që kanë lënë rër pas atij aksioni, duke i hedhur më pas pranë hidrovorit. Kjo ka krijuar edhe një përplasje institucionale, sepse më njëherë pas përhapjes së këtij lajmi, ka qenë administrata zonave të mbrojtura që kanë ndërhyr duke ndaluar këtë veprim të paligjshëm të IKMT, që mund të cilësohet edhe si një skandal mjedisor që bëhet nga një institucion shtetëror. Pjesa ku menduan të hidhin inertet është nga më të bukura në plazhin e Velipojës dhe po ashtu hidrovori është një objekt i rëndësishëm të veçantë por IKMT fillimisht nuk ka pyetur për një gjë të tillë, duke vepruar pa pyetur askënd. Kan qenë që veç qytetarë të rastësishëm që kanë filmuar përmes videove e këto pamje, pas ndërhyrje sa dhe zëmë, inspektoriati u tërhojë duke ndaluar hedhje e inerteve pran hidrovorit. Aksionin plajën e vilipojës i i këmëtë krejoj e përplasjet forta mes përnarve të atyre objekteve të cilët, një pjesë pretendonin se i kanë me leje objektet në rërë dhe një pjesë tjeder se da në procese gjysore. Gjithashtu përnarët kërkuan disa dit ko për ti që vetë këto objekte, por as kjo kërkes e tyre nuk u morë parasysh dhe i shembi në total 24 objekte pa leje, bashkja pas ti aksioni që kundërshtoj me gjitha format bëri një padi penale në provorin e Shkodrës për i këmëtë për ato aksion vilipoj me pretendimin se si janë bërë një sër shkelje shligjore, duke bërë që tashme për këtë qështje, bashkia dhe i këmëtë të, të përbale në organin e akuzës dhe ndoshta edhe në gjykat. Ajo që i rejtoj të gjithë është se kë aksion u bëllë në mes të qërshorit, kur pridet e njiste sezoni turistik dhe në këto dit të vështira të pandemisë së Covid-19.